Dita e dytë e kthimit në selinë e Partisë Demokratike nuk e gjeti në zyrë Lulzim Bashën. Ky i fundit ka nisur takimet me strukturat për ristrukturimin e partisë. Një ditë pas mblodhjes strukture drejtuese në Tiranë, kryesinë dhe kolegjin e kryetarëve, Lulzim Basha la zyrën e përkohshme që po i përgatitet në selinë e re të Partisë Demokratike dhe tashmë që i duhet të mendoj për PD-në e reformatuar, zbriti tek strukturat në takime informale. Aty Basha pritet të kalojë edhe kushtin e nxehtë përpara se të mbledh demokratët më 2 shtator sërish në Tiranë, kur edhe do të mbajë kuvendin kombëtar. Me një parti të krahasuar nga berishistët me kthimin e tij në krye të PD-s, Lulzim Basha duhet të rifreskojë edhe ekipin drejtues, pasi shumë prej atyre që ra pas kur u dorojq e braktisën dhe nuk e njohin rikthimin e tij, duke krijuar një front të ri kundërshtarësh, siç është ish krahu i tij djathtë Gazmend Bardhi dhe nënkryetarja e dorëhequr Jurida Tabaku. Sinjalin se po mendon për ekipin Basha 4, ai e dha më njëherë pas zyrtarizimit kryetar, duke zgjedhur zëdhënësen e re të partisë, Mirela Karabinën. Ndërsa me Sali Berishën, luftën do ta vijojë aty ku e la, në gjykatën e Tiranës, përsa kohë Ngërçi nuk është zgjedhur ende përfundimisht. Nga ana tjetër, Berisha vijon ti mbaj peng Selin, ku zhvillon aktivitetin e tij politik, që prej kohës kur Basha iku nga drejtimi i PD-s në marsin e vitit 2022. Të martën edhe Sali Berisha mbledh kryesin e rithemelimit, ku me shumë gjas do të vendos të mbledh një tjetër kuvend të demokratëve në shtator.